së cili do pyetë cilën porosi e solli për shqiptarët, zoti imet. Kam marrë cilë porosi, shumë të presin të japim një porosi me gjithë. Kam marrë të vlerësoj rolin e stabilizus të qiptarëve të Macedonisë, dhe si do mos rolin tyre për cektus, avancuës për integrimin e Europian në Gjonisë, për integrimin e Gjonisë në NATO, për të që është e kaqë kruciale, qiptarët e Gjonisë janë një faktor të për konsistent dhe të për i përcaktuar qatë. Kjo është në pozitivja. Natyrisht që kemi probleme, është problemi gjuhës, është problemi në proces, ka probleme të tjera që duhet të reflektojnë arritin e tyre angazhimeve dhe kursive të Maqedonia është zotuar kohë më parë që nga marrëveshja e Ohrit e Mbimësi, po përse që është një proces që do të eci paralelisht me atë të antarësim të Maqedonisë dhe të Maqedonisë në NATO. E tha që është një kusht.